Plani i ri për Ballkanin, kush do të jetë në tryez për shqiptarët, Edi Rama apo Albin Kurti? Ky duel realisht nuk është as pa kuptim, por as pa interes politik. Përplasja mes Kurtit dhe Ramës është realisht pjesë e një logjike në debatet e ardhshme për ndarjen e Ballkanit, ku sipas të gjitha gjasave nuk do të ketë 2-3, por vetëm një përfaqësues nga shqiptarët. Ndaj dhe sot lufta mes tyre është e ashpër dhe ka shumë gjasa që të shtrihet edhe pas 25 prillit në Shqipëri, e që nuk do të varet vetëm nga Washingtoni, por edhe nga Berlini, të cilët do të zgjedhin se kush do të jetë në tryez. Nuk do të jenë as 2 apo 3 si herët e tjera, por vetëm njëri në takimin ardhshëm, që duket se është i pashmangshëm, ai i ndarjes përfundimtare të Jugosllavisë. Deri më sot i favorizuar është Albin Kurti. Pas letrës me tezën e ndryshimit të kufive në Ballkan hedhur nga kryeministri sloven, vjen reagimi i parë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Media slovene 24 UR pyeti ambasadën amerikane në Ljubljanë për këtë çështje dhe përgjigja ishte e prerë. SBA nuk do të lejojë shpërbërjen e Bosnjë-Hercegovinës, aneksimin e Republikës Serbe nga Serbia dhe bashkimin e Kosovës me Shqipërinë. Rusia është prerur e gatshme për të bërë pjesë e procesit të dialogut Kosovë-Serbi nëse kjo e fundit do e kërkonte. Kështu ka deklaruar ambasadori rus në Beograd, Aleksandr Botsan Kershenko, në një intervistë për Sputnik. Ai ka thënë se Rusisi takon të përfshihet në këtë proces, pasi është antare e përhershme e Këshillit të Sigurimit dhe çështja e Kosovës është temë në këtë organizatë. Sipas tij, qëndrimi i Rusisë për këtë proces do të jetë i palëkundur. Vetëm një marrëveshje që plotson interesat e Serbisë do të mbështetet nga Këshilli i Sigurimit të OKB-s. Në fakt, askush nuk ishte dyshim për këtë qëndrim të Rusisë, por ajo që shqetëson është mundësia reale që ajo të fusë fundot edhe në këtë proces, dhe pasaj përballja do ishte me dy Serbi, jo me një. Një ditë pasi Greqia konfirmoi se nuk ndryshon qëndrim për njohjen e Kosovës, sot kryeministri Albin Kurti priti shefen e zyrës ndërlidhëse të Greqisë në Kosovë, Krisula Aliferi. Kjo e fundit e përgëzoi për fitore në zgjedhje dhe për stabilitetin që kjo fitore ka sjellë në vend. Gjithashtu Aliferi i dorëzoi Kurtit letrën falënderuese të kryeministrit grek për urimin që i ka bërë atij me rastin e 200 vjetorit të revolucionit helen. Kryeministri Kurti ishte i drejtpërdrejtë në këtë takim, ku i ka kërkuar që Greqia të ndryshojë qëndrim dhe të njohë Kosovën. Palët folën edhe për marrëdhëniet ekonomike mes dy vendeve, ku javën që vjen do të mbahet virtualisht forumi i tretë ekonomik mes Greqisë dhe Kosovës. Presidenti Osmani, kryeparlamentari Konjufca dhe kryeministri Kurti pritën në takim nënat e personave të paqetur. Osmani vuri në dukje se të paqeturit janë plagë përbashkët dhe premtoi se do jetë çështje prioritare e institucioneve të reja të shtetit. Punë të përbashkët për të fituar drejtsinë e vonuar, premtoi kryeparlamentari Konjufca për nënat e paqeturve të luftës. Ndërsa kryeministri Kurti u zotua për angazhim maksimal për zbardhjen e fatit të paqeturve, të tre shtetarët janë dakord se zbardhja e fatit të paqeturve do të jetë parakushti për drejtsinë. Kreu i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës Ramush Haradinaj ka përkujtuar sot betejën e Zhegocit 15 prill 99 ku UÇK-i dha fund pranverës së përgjakshme. Edhe pse kanë kaluar më shumë se dy dekada, drejtësia ende nuk është çuar në vend, thot Haradinaj. Ne nuk do t'i ndalim përpjekjet tona që ata të cilët kryen këto krime të marrin dënimin e merituar. Sot çdo përpjekje e jona në ndërtimin e vendit frymëzohet nga heroizmi i luftëtarëve të lirisë dhe sakrifica e martirëve, thot Haradinaj. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti, së bashku me presidenten Vjosa Osmani, kanë emëruar kreun e ri të Agjencisë së Kosovës për Inteligjencë AKI, Petri Tajeti. Presidentja Vjosa Osmani dhe kryeministri Albin Kurti kanë emëruar Petri Tajetin drejtor të Agjencisë së Kosovës për Inteligjencë. Ky emërim është bërë në përputhje me kompetencat kushtetuese të presidentes dhe kryeministrit të Kosovës, thuhet në njoftimin e qeverisë. Ndërkohë, prej vitesh pesish drejtues të kësaj agjencie të rëndësishme janë lënë jashtë kontrollit të shtetit edhe pse kanë patur qasje të pakufizuar në informata të klasifikuara. Shteti as nuk i ka sistemuar e as nuk i kanë mbikëqyrur këta persona. Rritet bilanci në Kosovë, sidomos numri i viktimave. Gjatë 24 orëve të fundit, konfirmohen 17 viktima dhe 599 raste të reja me COVID-19. Numri total i rasteve pozitive ka shkuar në 100.135 nga 490.546 teste të kryera gjithsej që prej fillimit të pandemisë, 2039 viktima, 85.196 të shëruar, ndërsa mbeten ende aktive 12.900 raste. Ashtu sikur se qeveria kishte premtuar më datë 19 prill, rifillon punën sektori i gastronomisë në Kosovë, si edhe qendrat tregtare. Ministria e Administrimit të Pushtetit Lokal njoftoi sot se ministri ka pritur në takim konsultues krerët e komunave, ministrin e shëndetësisë dhe përfaqësues nga sektori i gastronomisë. Ministri Vitia ka theksuar se vendimet e qeverisë së Kosovës merren bazuar në rekomandimet e profesionistëve shëndetësor, përkatësisht rekomandimeve të Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik, ndaj dhe kërkoi mirëkuptim pasi situata në spitale është alarmante. Ai tha se me përfundimin e masave aktuale më 18 prill, më 19 prill duhen masa të reja, ndërsa sektori të gastronomisë ju lut për respektimin e masave mbrojtëse. Ndërkohë procesi i vaksinimit po ecën me ritme të konsiderueshme, ndërsa priten dozat të tjera të vaksinave, nisë edhe vaksinimi për 75 vjeç plus.
Këngëtarja e mirënjohur shqiptare Adelina Ismaili është gjithmonë në qendër të vëmendjes, më pak se sa për muzikën e televizionin, Adelina duke të jetë e njohur në publik edhe për humanizmin e saj, të cilin e ka ruajtur me fanatizëm në mënyrë sekrete. Nga bamirësia e saj duket se kanë përfituar jo më pak se 12 familje të varfra, të cilat janë bërë me banesa fal kontributit të këngëtares. Ky lajm ka qarkulluar fillimisht në rrjetet sociale nga disa media, por që njërin prej tyre, Adelina e ka ndarë me ndjekësit e saj në Facebook. Familjarët e këngëtares së njohur e konfirmuan veprën e bamirësisë së Adelinës, duke thënë se është plotësisht vërtet që këngëtarja ka bërë me shtëpi rreth 12 familje, por për një gjë të tillë nuk dëshiron të prononcohet para kamerave. Humanizmi i Adelinës nuk është rastësor, pasi vite më parë kur ema e saj ishte gjallë, ajo ka mbajtur për vite të tëra një familje të varfër me një rrog mujore si ndihmë financiare. Bamirësi të tilla kanë bërë edhe dy motrat e Adelinës, Ema dhe Zamfina, por që nuk kanë preferuar asnjëherë që t'i ndajnë me publikun.